Shqiptaru, shqiptaru. Ta fillojmë. Hop! Në tëre. Hop! Në tëre. Hop! Në tëre. Oh! Oh, qa bone? Oh, të Romiro, e karburizova. Ushtaru, kujdes ushtaru, drejtoje prapanicu nga ana tjetru. A je mirë plako, a që në spital? Po, tatojmë, me djegje shkallë të parë. Jo, jo, jam shumë mirë, unë bakaku nga Afriku. Sa thot me? O, prit. Ha me. O, po që ka vetë shu kjo la, i te i dushëm. Ushtaru, kujdesu. Ah, Kujdesu, po bëj plazhun këtu. Ti ke të emrin ti? Unë bakaku, futbollistu Lushnju, Afriku. Unë Selimo, ushtar që nuk e ruj shtetin për njeri. Shte, në... O Selim, o Selim! Ha. Qa theti të shi? Jam të fol afrikan të, e kam të privat 25.000 lekë ora. Li lafet, vazhdo punën. Direkt, Ha, vazhdo. Sot i madhu, se Ej, bleru o, këtë Romiro, plazhu. Se Duke bleru këtë plazhu. Ot refugjat, ka armë me not nga Afrika. Jo, jo refugjatu, unë futbollistu, bëj golu ke portu, ke fusha me barru. Dili kënë nga një, Po. dili kënë nga një. Po, Futbollist ton ti. Po. E kënit e kampionatit vjen e bo plazh me lekët e kampionatit tu, ha? jo, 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 mbaroj kampionatu, mbaroj kampionatu, unë kam ardhur për plazhu, Atë pas në porta. pa, pasaportu. Me e qik pasaportën, si ka emrin, si ka emrin? Emri, Barut, Amanu, Katamu, Amaka, Kukuku, Ulaba. Shkurt, bakaku, E, me të burrë thu, të pet e të pet. Thu, barut, amanu, katamu, umuku, kukuku, ulaba. Tu, e thamë, e, të pet e thamë. E, ky miqi se ka emrin DRT SH K T T F F P. Qa Kto, kjo? kto ky emër më. Duhani dëmton rënd shëndetin tuaj dhe atyre që keni pranë. A, ju lutem, ju lutem, Po, po, ju lutem, ne për plazhu, unë kam ardhur për të pushuru këtë detu. Ku do me e bo thnurën time? Thnurën mos me e bo në ranë. Me e bo të deti atje. Thnura bëhet atje të deti. Ku ke deti? më? Në deti a nuj ta bëj thnurën. Po që kur shkojnë detun, kur shkojnë detun bëj gargare se më ka lënë porosi doktori, ha? Atë. Ej, Po jo, jo, te e të ngam. Ma të bëj të në mërë ngushtë. Ne uji i detit ka vend për thnurën e të gjithëve ne këtu bëhet një tokë. po jo, ju, jo pushuru, pushuru, pushuru. Po po thnuro, po thnuro, po atë po thnuro ne, hajt dil atje po thnuro, e ne po punojmë ne këto. Jo lutem, mu shqetësou, shi sa pis, është plazhu Shqipëriu. Ku pit platu? Pis, ju, Një plot sekond, një sekond. Ti bakaka s'na tha, ky, sa vjeç është ky bakaku? 26-u. A ke bë ushtrin? Jo, unë jo, jo ushtri, unë futbollistu. Futbollist, no, e? Po. Të në futbolli, universitete, a ke bë ushtrin tashme? Jo, nuk kam bë ushtriu. Si më se ke po ushtrin? Po ushtria, me ushtrin je mret. Me ushtrin je pasha. Me ushtrin është dhe moda. Qa është kjo? Ej, tar filmat kena pa ne të kretet, ne ma të mere? të lëva. Hë, të, ku e plant një pin? Si e plazhu pistu, plot me materialu Po, unë e ertu, pis e plazhu. prishu materialu, e ullë materialu unë ertu. I të nekon. Për tullën e ke fjalën? Po, tullu. Po tulla në plazh, o të emancipin më. Pa tull nuk të dot në Europë. A kupto? Ta e përdor tullën për jastik. Up, tak, ti të ke marrë jastik me vete, në të të tulla. Ta nga. Ashtu? Po pse, po pse, u prishu ndërtimu dhe u hodhën mes të plazhu. Tu prit, të pra. Po normal që do prishen ndërtimet, se kështu është kur bëjnë ndërtime me leje këto. E shef, vetëm ndërtimet pa leje janë lon Pa prit. të ndërtuara. Ashtu, po pëlenu, po pëlenu fëmiu, e përdoru, pse kanë hedhu ke Ma plazhu? ti, ma jep tu, pelenu, Po, ma jep pëlenu, tu. shifë pëlenu, përdoru. Ma të kara. Po të na kamër. Po kaka bebi do të mjaltë, më, mjaltë. Pesu, Ka let net, më. pesu, Ka let net, më. pesu. Ta ketë afër është për nder. Po pse ta hedhin ke plazhu? Po ku ta E, bëj? e, e, ku ta bëj bebi kakën, ha? Vetëm kur mëson notin fëmia, mund të lejohet të shkojë ta bëj tek deti. Po, Të detu. edhe prit. E po, të detu? Po të deti, edhe kjo është me mot. Për temo, nga mota deri 0 deri në 3 vjet, te breku parë. E bregu fare. Mota 3 deri në 7 vjet, te breku dytë. Po, Kur te, po t'jetë 30 vjet, si puna jote, unë edhe ky, po, me bo te breku në fund fare. ashtu, A ti më the? pse? Sa atje del në ndetnja, para, ta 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 ta. O, zotë madhu, o, zotë madhu, nuk kuptoj një gjë. Mirë, ke bregu fundu në ndecu. Po pse lëkurë pustanu e kanë hedhur ke rëra, pse nuk e kanë hedhur ke koshu plehru? Tu na kapi si gafil. Jo më të nis, na ka kap gafil, na të ketë thelimin këtu më taj kokën ti. Lekurat e bostanit i lejmë këtu, se vjen katunari, i mbledh e i bën mutmulat. A kupton? Me e ly bukën me gjalp e me mutmulat. Tek e me hongër. Ai zotë madhu, zotë madhu, unë nuk kuptoj, këtë veru, ku do bëjnë pushimu shqiptaru? Ku do bëjnë? Himaru, prishu, Durrësu, prishu, Shëngjinu, prishu, Velipoju, prishu, ku do të bëj plazhu? Ti prish toti. Të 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 po të po. Po plazhu, po edhe çmimu shumë u shtrenjtu. Në shtrejt më më. 2500 leku kokru vezu. Ah, ta shpjegoj unë pse 2500 lekë. Shpjegoj çik. Se pula jon pagu TVT. Po të. TVT aty. Pula jon pagu rrugën, rrugën Durrës Kukës, e pagu gjitha, gjitha taksat, taksën e shtetit, edhe Pula jon nuk pi duhan kotet. A din pse? Se nuk lejohet me pi mo në vendet publike. Ashtu! Pastaj, Ashtu! pastaj pula jon është edhe pul inteligjente, se e bo vezën direkt me masën e bigerinës vezës. E bo Direkt, tamam tek për atë 2500 lek vezu, unë s'kam për të bo plazhu në Shqipëri. Ku ta bëj plazhu këtë vit unë, ku marrë kampionatu, u zhuadu, e zë di di e u. O, bakaka, Ta keme, ke plazhin të ti me. Ta ky më valla. bakaka. Ta tojmë ja shtetit më. Ke qenë e zallher ti? Po. Zallheru? Me po plazh, ta valla. Plazhu bukur, Po u ta plazh. ti. Diskoteku. U ta plazh. e, ta- Papu. Hajde ta tregojmë ne. Ashtu. Ta shumë ushtaru, po, ti, po, po, ushtaru, po, plazhu po, bukur. Po në Zallheru, Jeto, jeto. ku e, ku e bëjnë kaku? E po Largu, ke maja po, largu, malit. largu. Aty ke ushtari, ushtari mund aty. Hajde. 1, 2, 1.